Stabilizim, rimëkëmbje dhe pastaj zgjerim në bazë të një vizioni të përbashkët. Nga shpalosja planit, plani po sulmohet. Po sulmohet nga ata që nuk bën asgjë. Po sulmohet për një arsye të thjeshtë. Njësoj si ju, edhe sektorit e tjerë të ekonomisë, edhe shqiptarët më e thjeshtë duan ndryshim. Dhe ky plan është ndryshimi që ata dështuan ta sjellin për 8 vite me radhë. Unë nuk kam ndërmend të hargjë asë një sekund kohë me sulmet e tyre. Sulmet e tyre janë certifikata e dështimit e tyre 8 vjeçare. Por mbi të gjitha, janë një mësim për gjithë politikën shqiptare, se ku përfundon politika e cila premton botën dhe nuk sjell asgjë. Dhe ku duhet përfundoj çdo qeveri që mendon për vete, trëmbej gjithçka për vete dhe harron njerëzit, duke nisur nga njerëzit e thjeshtë e deri tek ju që jeni përgjegjës, jo thjesht vetëm për biznesin dhe familjet tuaja, por për mira familje shqiptarëve, të cilëve ju jepni rrogën, ju jepni bukën. Me këtë program fiton Shqipëria. Nuk fiton vetëm Partia Demokratike. Nuk fiton vetëm koalicioni ynë qeveritar. Fiton Shqipëria, do të thotë fitoni ju. Do të thotë fitojnë ato familje që mbani ju me bukë. Problemet që keni shtruar i kam gjitha përpara këtu. Përgjigjet që ju kemi dhënë me planin i keni gjithë besoj të qarta. Angazhimi për bashkët është rruga për ta nxjerr industrinë tuaj nga kriza, pra për ta stabilizuar, për ta rimëkëmbur. Me këtë plan, ne do të bëjmë të mundur jo më të humbni vende pune, por të mbani forcën punëtore, të përmirësoni kushtet dhe pagesat e tyre, të rrisni fitimin tuaj, të shtoni forcën punëtore, diversifikoni prodhimin dhe ta kthejmë Shqipërinë prap lider sa i përket industrisë së ri eksportimit apo fasonëve siç e njeh gjithë Shqipëria.